Forcat ruse vrasin gjimnaste 11 vjeçare në Ukrainë. Sulmet ruse kanë vrarë një gjimnaste 11 vjeçare në Ukrainë, Katerina Dajanchenko, e cila u vra për shkak të shembjes së shtëpisë së saj që u godit nga një granat ruse në Mariupol. Këtë e kanë bërë të ditur trajnerja e saj, Anastasia Meshkanekova, cituar nga mediat vendase. Gjatë sulmit në ebanesës së tyre vdiqe dhe babai, ndërsa nëna dhe vllai u shpëtuan për mbrekulli, edhe nëse ky fundit u plagos rënd. Por të dy nuk mund të evakuohen nga qyteti dhe janë të bllokuar së bashku me mijëra njerëz të tjerë. Lajmin për vdekjen e Katerinës e ka dhënë trajneri e saj me një postim në Facebook dhe një foto të saj me gjimnastën e vogël. Katerina mban një medalje rreth qafës së saj. Fotoja është bërë dhjetorin e kaluar kur lufta ishte ende shumë larg. Dekja tragjike shkaktoi bujë dhe zemërim në organizatat e gjimnastikës në gjithë botën. Nuk mund ta besoj, kolegu ynë Ukrainas ndau këtë tragjedi të tmerrshme. Kjo krijesë mrekullueshme, butë dhe tashmë një ëngjël, ka thënë gjimnastja bullgare Iliana Raeva, presidente e Federatës Kombëtare të Gjimnastikës Ritmike.